că... Gentani. Albanian Tyson. Se čuka nofum. Tyson i shqiptar. Dhe shtë jeshtë akonshëm, sepse futja ti është e mrekullueshme. Shikojani miq. Nuri Seferi, shikojani aty që daloni sigurisht kamurin më të bukur në botë me shqipojen, por kjo është dalja në ring e Nuri Seferi. Për këngë, vetë në egjë, vetë në këngë, ka si edhe këngë qitarë, është jashtë zakonisht, kujtese për që këngë, që mori që farë përqëndrimi, është këngë me cilë delë në gjithë ndeshet, se unë e kam qenë anunqator në ring në tre ndeshet këti, kam për të tyrë në forësit në ring, dy erë në Gostivar dhe njerë në Shkup, dhe me këtë delë. Dhe me flamë uri qitarë që nuk i ndarë në asit qast, në asit qast nuk i ndarë, kam uri qitarë, atë e kam me vete. Shikoni se shqiptarë që ka. Nuk jam dajtë shumë. Më të shumë se polakët. Jo njerë, po do bëjnë zhurë më shumë se polakët e mi bindur për këtë gjë. Mrekullueshme kjo. Kjo është në vërtet dritë ruse. Shumë emocion t'jep kur e shikon që për pasin për gjithë shka puth një flamurin që e ka me vete. Është i qetë, është e ka në temperament. Profesor, tani do në shpikosh pak, në të gjithë mirë në tonë njerë.